Të ngelurit në veting, pasuri miliona euro, të korruptuarit janë bërë të gjithë bashkë, koha të japin llogari. Sistemi drejtësis në vend duket se po ecën në rrugën e duhur, nga procesi vetingu të shkarkuan shumë gjyqtar dhe prokuror, të cilët nuk justifikonin dot pasurinë e tyre që kishin vënë gjatë ushtrimit të detyrës. Por për avokat Spartak Ngjelën, të gjithë ata që kanë ngelur në veting, kanë vendosur pasuri maramense për mes krimit organizuar dhe korrupsionit. Gjatë një reagimi, Ngjela u shpreh se hetimi i tyre nga ana e prokurorisë është i drejtë, duke theksuar se largimi i gjyqtarëve dhe prokurorëve të korruptuar nga sistemi i drejtësisë është një arritje e madhe për të ardhmen e vendit tonë. Por në analizën e tij, avokati tha se gjatë gjithë këtyre viteve Shqipëria është drejtuar nga bashkëpunimi mes gjykatave, prokurorive, politikës dhe krimit organizuar, por sipas Ngjelës, organet e tjera të drejtësisë, ndërkohë që duke u referuar ngritjes së byrosë kombëtare të hetimit, Ngjela tha se shumë shpejt ajo do të jetë gati, madje do të mbështetet edhe nga ndërkombëtarët. Gjyqtarët dhe prokurorët e ngelur në veting janë hequr për korrupsion dhe hetimi nga ana e prokurorisë për ta është e drejtë. Ta kishin me miliona euro dhe thoshin që na i ka dhënë gjyshja. Të ngelurit në veting është një arritje historike për vendin në funksion të reformës në drejtësi. Gjykatat dhe prokurorit kanë sjell krimin organizuar në Shqipëri dhe kanë toleruar korrupsionin. Gjykata, prokuroria, politika dhe krimi organizuar kanë qenë bashkë. Reforma në drejtësi do t'i sfumoj. SPAK është ngritur, ndërsa Byroja Kombëtare Hetimit po ngrihet me ekspertë të huaj, por pandemia i ndaloi, por ato do të ngrihen, se tha dhe ambasadori amerikane, u shprehur Ngjela.